Nëse keni planifikuar që këtë fundjavë ta kaloni në Bregdet, mbase do t'ju duhet të ndryshoni plan, pasi moti do të rezervojë surpriza. Duke nisur nga sot e deri te njëtën tjetër përfaqësuesi shërbimit të meteorologjisë Metodi Marku, sqaron se temperatura do të pësojë në ulje. Në ditën e vijim ne presim që të kemi të fillojë një rënje graduale temperaturave, kushdo ditë do sjell një rënje për 1 deri në 2 gradësh deri në fund të kësaj jave, pra deri të dielën. Por fundjava e cila përkon me zgjedhje do të sjell rritje të temperaturave deri në 34 gradë Celsius. Java tjetër, tendenca temperaturës ndryshon, rifillon sërish rritja, një rritje kjo graduale, duke bërë që le të themi të paktën të njëjtën e javës që vjen, ne rikthehemi në të njëjtën e sotshme, pra në vlera termike të cilat kanë arritur dje, po pritet që edhe sot ato të arrijnë vlera rreth 33-34 gradë Celsius si maksimumi i territorit. Referuar parashikimeve, Marku thot se kjo do të jetë vera më e nxehtë e 30 viteve të fundit, ndërsa do të jetë konstante dhe risku për zjarre si pasojë temperaturave të larta. Po ta krahasojmë me 30 vitet e kaluara, paraprakisht do të thonim që mund ta ndajmë 30 vitet e kaluara në dy klasa, 15 vitet në renditje me të fresa dhe ato më të nxehta po i quajmë. Vera si vjeçër pritet që ty të 15 vitet paksa më të nxehta krahasuar me grupin tjetër. Dhe në vlera numerike, mendohet që mesatarja e kësaj vere të jetë rreth 2 gradë më e lartë se sa mesatarja e 30 viteve të kaluara. Vlera temperaturave së bashku dhe me erën, sidomos erën e mesditës, e cila forcohet për shkak kontrastit termik tokë-det, bën që të favorizojë përhapjen e zjarrit nëse ndodh ndonjë aksident lidhur me zjarrit. Shqetësuese për departamentin meteorologjisë mbetet edhe risku për shira të dendura lokale, të cilat mund të sjellin vërshim të prenjve, duke rrezikuar jetën e barinjve që shëndrojnë afër tyre.